Qytetarët e Vlorës renditen në vendet e para në rang vendi për faktin se qëndrojnë më tepër në kafe. Vlonjatët jo vetëm që janë frekuentuesit më të rregullt të bareve në qytet, por qëndrojnë edhe më gjatë në to në krahasim me ata të qyteteve të ndryshme. Këto shifra të konfirmuara edhe nga studiuesit e këtij fenomeni social në rang vendi, të cilat janë publikuar në një raport të bërë të ditur nga institucioni mbledhjes së të dhënave dhe anketimeve në Shqipëri, tregojnë një fenomen social i cili sa vjen dhe merr për masa më të mëdha. Theksojmë këtu faktin që çmimi i një filxhani kafe në vitet e fundit ka ndryshuar, ku në zonat të Bregdetit është dyfishuar në 3 apo 4 vitet e fundit, duke kapur edhe nivelin e paimagjinueshëm më parë të 150 apo 200 lek për një kafe, por pavarësisht këtij fakti, numri i qytetarëve që qëndrojnë çdo ditë në kafe është vërtet i lartë. Aq shumë konsumojnë vlonjatët kafe, duke bërë që të jetë biznesi më i përdorur në Vlorë, i cili rezulton në dyfishin e shifrave edhe në krahasim me restorantet apo bizneset e butikut. Është kthyer në më të përdorshmin edhe për faktin se gjithmonë ka klient që shpenzojnë për kafe. Sipas të njëjtit raport thuhet gjithashtu se minimumi një herë në ditë 80% e qytetarëve të Vlorës shkojnë për kafe. Përqindja e atyre që nuk shkojnë në kafe janë kryesisht pensionistët, të cilët sigurisht kanë të ardhura më të ulta. Të rinjt deri në 30 apo 35 vjeç janë përdoruesit më të rregullt të bareve në qytet, të cilët ulen dhe 2 apo 3 herë në ditë në to. Edhe këtë vit, çmimi i kafes në disa fabrika që e përpunojnë dhe e prodhojnë atë ka pësuar një tjetër rritje, e cila varion nga 10 deri në 20 lek, por pavarësisht rritjes, numri i klientëve vetëm shtohet. Madje sipas parashikimeve të tregjeve ndërkombëtare, kafja do të pësojë një tjetër rritje të çmimit këtë sezon veror, duke kapur nivelin më të lartë edhe për shkak të tarifave të reja doganore. Por as kjo rritje e çmimit nuk parashikohet të ndalë fenomenin e konsumit masiv të kafes në Vlorë, por edhe në rang vendi.